Liderët e tri partive opozitare nuk shkuan te kryeministri Mustafa për të dialoguar në orën 14 ashtu siç u kishte bërë ftesa i, por ata u takuan me presidenten Atifete Jahjaga dhe i dorëzuan dy kërkesa. Paqëndrimi i shkresë presidentja. Përveç se ne kërkojmë anulimin e gjithë atyre marrëveshjeve për të cilat opozita ma dihet qëndrimi i saj, gjithashtu kërkuam nga presidentja dhe një nga pikat është edhe ka atë krejt kësaj lirimi e gjithë vërgozëve politik të cilët po përsekutohen nga ky regjim policor. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje Visar Ymeri u shpresë se s'ka normalitet pa anulim të marrëveshjeve dhe lirim të deputetëve të opozitës. Pra, pa anulim të marrëveshjeve, pa lirim të vërgozëve politik, edhe pa një qëndrim të vendosur institucional të Kosovës, se Kosova nuk do të çojë pe e as do të bëjë koncesione për sa i përket territorit, institucioneve dhe veçanjes Republikës vetë, Kosova as nuk mund të vazhdoj si Republike Kosovës, po në anën tjetër as nuk mund të ketë normalitet institucional. Duke quajtur të padrejt mbajtjen e deputetës Donika Kadaj Bujupi në paraburgim, kryetari i AK-s Ramush Haradina i thotë se ka tri mundësi për dalje nga kjo situatë. Ju e dini në antubimin e 28 nëntorit, kemi të regu se në rrashe nuk ka vullnet për anulimin e marveshjeve, ne jemi për që këto me unëgjerë në votë populore në referendum, e në rrashe ashtë këtë, pra nuk dojnë që marveshjet me i kalu në referendum, atëhere kërkojmë që të shpallën zhjerët. Pra, kërkojmë anulimin e marveshjeve, lirimin e të burgosurve politikë gjithve, nëse jo referendum për marveshjet, nëse jo të shpallën zhjerët. Por kërkesave të opozitës drejtuar presidentës ju përgjigj shefi i grupit parlamentar të PDK-s Adem Grabovci. Për televizionin 21, Grabovci thotë se nuk ishte presidentja ajo që i arrestoi deputetet e opozitës. Presidentja nuk e ka arrestuar askënd. As kryetari i parlamentit nuk e ka arrestuar askënd. Në rast të shkeljes së ligjit, është vetë kuptueshme që pasoi edhe sankcion. Prandaj, ne jemi angazhu dhe du të angazhojmë gjithë të japëm kontributin tonë që të kemë një gjithësor të pavarë. Grabovci komentoi edhe refuzimin e opozitës për dialog me kryeministrin. Tha se ata nuk po i dëgjojnë asnjë nga miqtë e Kosovës. Sipas tij, opozita megjithatë duhet ta dëgjojë dikë. Dikush duhet të jetë i pranueshëm për opozitën. I lutem, cilin instruksion për profil opozitë? Çfarë faj ka Parlamenti i Republikës Kosovës që sulmohet nga opozita? Çfarë faj kanë deputetët të Kuvendit të Kosovës që 4 muaj, po thuj 4 muaj rjesht, po thithin gaz helmus? Nga ana tjetër, liderët opozitar nuk treguan nëse presidentja Jahjaga u ka kërkuar edhe njëherë që të ulën në një takim të përbashkët me partitë në pushtet.